Ju jeni daja i viktimës? Po, daja, ata një djalit që është vrarë, motrës time edhe kunatit tim. Sa pjestarë ke humbur ti? Tre pjestarë nga një familje. Ju jetoni në Amerikë? Po, jetojmë në Amerikë. Si e mërë dështë lajmë në keqë? Ma ditë kishim punuar të shpia imi, edhe ishim dohë të qikë, kishim pak punë fizike, edhe në darkë rash pak kjertë, me pletë. Në basë një orë në orën 9:10 që i bia ti, i binte ora 4:10 sa i binte këtu, me orë e tushme, e vjen djali me i vogële, edhe më thotë më thotë bapë dhe qohë qikë, dhe sa më që prej gjumi, thotë qohë pak të të uqova, dhe që ka bërë baki, dhe kështu kështu, dhe ka rënë tërmetë Shqipëri, dhe zetë rëzu palat i halës, thotë. E, morë me manë të ashtë i qyrë, të ashtë i shala s'ka shumë njerës, sepse në atë shpi kanë jetu mjaftë, po për fatë, djali matë, ka një dy mujë që pati ikë për në Francë. E, kërkoj për një jetë më të mirë për fëmijët e për familjen e ti, sepse aty kanë qenë ngushtë shumë, ka qenë edhe familje tjetër e mirit, më tha që është vrarë, dhe për fatë vajzë, e më shoqja tia, me gjithë gosën e vogël, janë larguar nga shpia një ditë për para, se të ndodhte kjo katastrofë. Fati i nusës mirit edhe vajzës vogël që të jetojnë, sot dhe sot. Pastaj, kemi një ditë kardë dhe djali matë në shpi, kemi një gjithë natën duke parë televizionin, edhe shikonim që një stacion jepte vetëm palatin tonë, ma thënë ku kemi jetu, ku jeton të kanë jetu motra ime. E jepte gjithë natën atë, ne gjithë natën kemi nejtë dhe përpristim me angth, që kush do të dali, ma thënë, kush këtë do nëzirin nga rënojat, se përpononin ato forësat e shpëtimit. Si përfundim, derin gjithë bas 6-7 orësh e di që në këtëzorën vetëm sajmirin, ma thënë nipin. Kur e nëzorëm një qështë të drejta u gëzuam shqyqyrë që më thënë shpëtoj. E, dhe sepse më dorë të rëkit nga gjithë, ishtë do një gjallë. E të shumë spitalet, e pritë si po nëzirin motrë dhe burin e motrë si ka nëzirë me mjaftë dhënesë. Nuk mund t'i bjetu në dëtë. Mësë fundin ne unisim, patëm prej biletat me djalin e vogri unisim ne. Ishim me një ndalim gjatë rrugës në Stambol dhe përse do arrenim këtu në Shqipëri. Kër arritim Stambol, ne ishim të interesuar që të merë vese që ka ndodhë, që si e ngjarjet në Shqipëri. Përfundim aty, pastaj më thotë, në basi marëm telefon, më thotë një miku im, thotë që flamet këqia, thotë, qërë këtë përpaki, kështu, thasë, sa e miri, thasë, nuk mund t'i rezistoj dotë. Aty me fjali kemi ndjerë vetën mjaftë keqë, që shëtë drejta, sepse të pak të në tishte sajmiri, sepse kishte një fëmi, kishte edhe grunë, për dersa dori gjallë nga rënoja, ne shpresuam shumë, po ajo, ma thënë, nuk ndodhe, shu si që dëshëronim ne, si që dëshëronim gjithë, edhe gjithë njerëzit për. Kjo ishte, mësë fundi, erdhëm në Shqipëri, prisnim edhe djalin tjetër nga Franca, edhe erdi ky, më vonë ka ardhur, me gjithë familjen, me dy fëmijë vegjël edhe me gjithë nosen. Fati më i madh kanë qenë sepse këta kanë banuar në një shtëpi të gjithë. Edhe nga që kushtet, më të nga varfëria, janë detyruar që djali i madh, i motës tiki, për një jetë më të mirë për të kërkuar. Shkonë në Francë, aty kishte një farë shansi se mund të stabilizohesh. Po kjo që ndodhi, më thënë, u detyruar nuk këthujem e shpet aty. Edhe gjë me bukur ishte sepse këta që larguan nga shpia ishte fati i madhë, sepse në qofë se këta do të ishin brandë, do të ishin ndodhë një katastrofë e madhe, në atë shpia, në atë familje, në atë. Sa pjestar janë larguar? I kanë larguar 7 pjestarë, se ishte edhe goca. Edhe goca e motës ka qenë larguar në Tiranë. Sepse aja punonte në Tiranë edhe më thënë rrinte shpesh herë në Tiranë. Ke një është atje që kemi atje. Emri juaj? Përparim.